Agjencia për Rini dhe Sport për të gjashën herë me radhë ndan çmimin 8 shtatori për arritje në sport. Gjithse janë 5 çmime, një për vepër jetësore dhe 4 çmime për arritje në sport për vitin 2017. Mirë po dhe kësaj radhe nuk kunda asë një çmim për asë një sportist shqiptar. Nga këshilli për ndarjen e çmimeve, justifikon duke thënë se për këtë vit nuk ka aplikuar asë një shqiptar. Nema shë aplikanti. Nema shë njeden albanec prijaven vo kandidatite za nagrada. Por Ugrinovski parashtroj kundër pyetjen, duke thënë se përse valca e ka ceremoni të tila, duhet bën ndarje etnike, por jo vetëm. Zoshto na bilo shto, shto se slučuva vo državata, mora da mu se dade partijska ili nekoja druga nota. Zoshto ne možeme da prifatime deka sportot ne prifaća i ne priznava partiji, ne prifaća i ne priznava naciji, ne prifaća i ne priznava ovakva ili onakva religijske ili druga orientacija. Për këtë formë seleksionimi, nuk dihet kompetenta as drejtoria Agjencisë për Rini dhe Sport Darko Kaevski. Ние како агенција за млади и спорт немаме директно влијание и немаме никакво впрочем влијание во одлуките што ги носи одборот за доделување награди 8 септември. Шахисти Иван Кочевски е шфитуес и чмимит да си вјетам шетрор пар вепран јецоре тет штатори. Мир њоји пар алзим на фушен е спортит фитуан каратеисти Петар Белистјановски, нотуеси Александр Коцевски Джајо, хендболисти Ристо Магдиноч дhe лондруеси Гјокица Николовски.